atë që duke të jetë një 100 këmbësh gigant në ujrat e afërta me Skocin. Teoricienët e konspiracionit besojnë se 100 këmbëshi mund të jetë së paku 120 metra i gjatë. Videoja e postuar në YouTube krijoi mjaft tension në mediat sociale nëse imazhi ishte i vërtet apo mashtrim. Disa përdorues besonin se imazhi ishte në fakt real dhe të tjerë mendonin se ishte vetëm një hija apo një gabim teknik nga hapësira. Një krijesë detare misterioze mendohet të ketë qenë fotografuar në ujërat e Zelandës së Re. Me një madhësi të pashpjegueshme mund të shihet në një imazh të Google Earth në bregun lindor afër gjirit Hockey. Ishte një inxhinier me emrin Peter që vuri re këtë krijesë teksa po kërkonte për shtëpinë e tij të pushimeve në Google Maps. Ai tha për Daily Mail se krijesa mund të ishte 12 metra e gjatë. Ai gjithashtu shtoi se krijesa ishte shumë e hollë për të qenë një balenë dhe shumë e madhe për të qenë një peshkaqen. Nuk ka mundësi gjithashtu të jetë qenie që ka lënë një peshkaqen pasi trajektoria ishte shumë e hollë dhe e gjatë dhe peshkaqeni do t'i duhej një kohë shumë e gjatë për ta përshkruar atë. Gjithashtu nuk mund të ketë qenë një gomone pasi nuk ka shenje të bardha të dalgëve që lë pas ajo. Nuk ka dyshim se deti mban plot mistere dhe banor për te imaginatës sonë sa ne kemi ende mundësi t'i takojmë. Një turist skocez u shokua teksa pa imazhin e kësaj krijese të çuditshme. Robertson thau nuk kam ide se çfarë mund të ketë qenë. Kur nuk kam parë ndonjë gjë të tillë. Krijesa që deri më tani nuk ka qenë në gjendje të identifikohet nga ekspertët ngjall imazhe të mitologjisë greke. Një pamje Google në ujrat e errta pranë një ishulli antarktik tregon një krijesë të madhe që gjendet në ujrat e akullta. Teoricienët e konspiracionit besojnë se imazhi i kapur nga hapësira provojnë se krijesa është 120 metra e gjatë dhe jeton në ujrat e akullta të ishullit. Personi që e pa i pari foton tha që kemi të bëjmë me krijesën Kraken. Ekspertët mendojnë se ajo është një krijesë legjendare shkaktare e shkatërimit të shumë anijeve dhe vrasjeve të shumë piratëve. Për binë që i njohur me emrin Loch Ness është pari gjallë dhe shëndosh për jo në Skoci, në Shqipëri. Në video shihet koka dhe qafa e gjatë e kësaj krijese duke dalur nga ujë, ndërsa këto pamje janë duke bërë